أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. جزا فالندريم لفضات يتكون بتم الله سبحانه وتعالى بتم الله نعذروهم dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë, ndërsa salavatet, salamet, përshëndetjet e Zotit mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, pastaj mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme, mbi bashkëshortët e tij të pastërta dhe të gjithë besimtarët që të ndjekin rrugën e tij më të mirë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar të pranishëm, do të vazhdojmë që të ndajmë disa minuta para hutbës së xumas me shpresë që ta shtojmë furnizimin ton në mënyrë të dijes për takimin me Allahun te bareke ve teala. Pra, çështja tek njerëzit është çështje e njohjes së Allahu xhelle xhelaluhu. Në varësi sa njerëzit e njohin Allahun, aq edhe madhrojnë ata. Në varësi sa njerëzit e njohin Zotin e tyre, aq edhe i binden atij. Dhe në atë varsë, në atë dosë që njerëzit nuk e njohin Zotin e vet, aq edhe i rebelohen atij. Andaj tha Allahu te bareke ve teala në Kur'an: "Wa ma qadarullahu haqqo qadrihi." Njerëzit nuk e madhrojnë Allahun çështë që i takon atina. Andaj njeriu duhet ta shton madhrimin Allahu te bareke ve teala në zemrën e tij, ta lartëson Allahun te bareke ve teala në zemrën e tij. Dhe lufta mes njerëzve në këtë botë është luftë madhrimesh, kush kanë e madhron. Dikush e madhron lopën dhe adhuron ata, dikush e madhron shefin dhe adhuron ata, dikush e madhron pasurinë dhe adhuron ata, e dikush e din se realiteti madhrimit i takon vetëm Allahut te bareke ve teala, krijuesit të qiellit dhe të tokës. Andaj i bindet vetëm atij, dhe roli i gjithë pejgamberëve nga Ademi alayhi salatu vesselam deri te Muhamedi alayhi salatu vesselam është me u shpjeguar njerëzve se kush meriton të madhrohet, kush meriton të lartësohet dhe kush është ai i vërtetë në madhrim, ndërsa krejt të tjerët janë madhrime të imagjinuara në kohë të caktuar, të cilit çdo kujna që i doket si i madh ai përfundon. Andaj, njerëzve Allahu Gjellë Gjellali u qënë vazhdimësi shenja në univers dhe në trupat e tëre që ta kuptojnë se i vetëmi cili meriton adhurimin dhe lartësimin dhe madhrimin është Allahu te bareke u e te ala. Do të vazhdojmë e lejnë Allahu te bareke u e te ala në shpjegimin e surës së radhë, e cila vjen në gjuzin amme, quhet sureja El Infitar. Sureja El Infitar, sureja 82 me rendë të mushafit të rënditur nga Uthman ibn Affan radhiyallahu an. Thad Allahu tebareke ve teala: Bismillahirrahmanirrahim. Idha as-sama'u fatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujjirat wa idha al-quburu bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Surja Infitar është surë e cila i ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Mekë. Edhe gjithashtu kjo surë trajton kthjelljen e njeriu, këndjelljen e tij, me shkund njeriu që të kthjellet se ai nuk do të jetë përgjithmonë në këtë botë, por se ka ardhur për një rol të caktuar, e kryen rolin dhe shkon te Zoti vetë te bareke ve teala. Thot Allahu xhelle xhelalu: "Kur qielli
të jetë coptuar. Në surën që kaloj ishte kushitat, ku të shkullët. Dhe qieli, ku të përshkruhet në Kur'an, në ditën e kiametit përshkruhet me disa prej lëvizjeve. Por këto lëvizje nuk janë ndesh njëra me tjetërën. Nga se ku të shkullët, a edhe coptohet. Ku të shkullët, a edhe coptohet, nga se ka fuqi të madhe. Ndërsa Allahu te bareke ve teala në këtë sure thot, i dhe seme unë fatarat, kur qieli të coptohet. In fatarat është mu basi trosha bukës, e cila është në nivelin e përstatëshem për të ngran, i thënë fatira. Pra Allah u gjelë dhe thotë, ki qil, i cili është për plot bukuri, për plot madhështi, asni qarje nuk e ka. Asni qarje nuk e ka. Ande ka arë në surën mulk, thumë mërgjil basara, kërratejni. I ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu Muhammedi S.A.S. duke i ligjëru njeriut, i ka thënë shikoj e qilin, pas taj ule shikimin, pas taj këshyre prap, a ki mundësi dikun qil me gjetë vrima, hapsira të qara, jo, dhe kjo është prej madhështisë të qilin, të cine ka griju Allahu Gjellu Ala, por ku dvjen kiameti, për me tregu sa i cile ka ndërtu këtë qilin, këtë madhështi, aje prish, thëtë Allahu Gjellu Ala, idhe seme u më fatarat, kur qili coptohet, pra bëhet trosha, e banë Allahu Gjellu Ala me fuqin dhe takatin e tina. Pas e thëtë Allahu Gjellu Ala, idhe lkewa kibun të tharat. Dhe gjithmon kur vjen qili në Kur'an, gjithmon vjen i lidhur me yjet. Nga se qieli të si në e shohna është qieli yjeve. Dhe Zoti jon në flet më ata qka në e shohmi. Pra Zoti jon të pare kjo vëtale. Në Kur'an nuk në flet neve qka ndonë qielin e dytë. Se na nuk e shohna qiel. As qielin e tretë e kështu më ratë dheri në qielin e shtatë. E as nuk në flet për sidra të lëmun tehe qka ndonë atje. Pse? Se na nuk e shohmi ata. Dhe gjithmon kur flet për kiametin Zoti jon gjelluar në Kur'an, na flet më ata qka na e shohmi. Ande e përmeni në surën e kaluar djelin, se na e shohmi ata. E përmeni në surë tjetër hanën, se na e shohmi ata. Dhe në shumicet e rasëve përmendet yjet, se na i shohmi ato. Ande e të Allahu gjelluala, kur qili coptohet, bin dhe shka përderdhen yjet. Nga se yjet kanë thamë orbitën e vetë, ata lëvizet të caktuar, se dja ka caktu, Allahu te bareke ve teala, kur coptohet qieli, ata i humbin drejtimet. Kur coptohet hapësira ku ata qarkullojnë, ata i humbin edhe drejtimet. Dhe kjo është prej prishjes të cilën japan Allahu xhelli xhelaluhu universit. Pastaj thot Allahu te bareke ve teala, wa idhal biharu fujjirat. Nga prishja e qiellit shkojmë në prishjen e tokës. Por nga toka Allahu xhelli xhelaluhu në këtë rast ka veçuar detrat për shkak madhështisë së tyre. E dikush mundet me pyt, në Kur'an, në gjdo surë e peshohmi, ku të coptohet qieli, ku të qahet qieli, ku të prishen yjet, ku të kalët deti, ku të prishen, ku të lëvizin kodrat. A katë shumë e ka ngrit nivelin e kiametit dhe prishes univerzit Allahu në Kur'an? Përgjigja është, po. Allahu në Kur'an e ka ngrit qështin e kiametit shumë nalë, në nivelin më të lartë që ka ekziston, ndërsa në këtë sure do të shikojna sekret paramendimet tona për madhështin e kiametit dhe madhështin e ditës e gjikimit. Allahu kret i hedhë poshtë. Pro kret që ka mundet me të shku mendja se duket kështu kiameti, ka mu bo kështu kiameti, ka mu bo kështu ditë e gjikimit, Allahu të gjitha i hedhë poshtë. Do të shohim në këtë sure se si Zoti jonë gjelore dhe kret që ka mundi me paramendu së qashtu edhe ma e madhë është. Dhe së arrim për fytyrimi njëriut në kapi në realitetit të kiametit. Nuk arrim perceptimi njëriut me kap qish do këtë kiametit. Për këtë arsye, Allahu e madhron në Kur'an dhe rritmu në kiametit që njëriut përgaditet, që njëriut përgaditet për balafacimin me ket prishet të rendit se në e banë Allahu gjelluar në tokë. Thetë Allahu te bareke ve teala, wa idhel biharu fujjirat, kur detrat të shpërthejnë. Në surën e kaluar ishte sujjirat, kallën, këtu ka arë shpërthejnë.
Djetarë kanë pru disa prej komenteve se si shpërthejnë detrat. Komenti disa prej djetarëve shpërthejnë krejt detet e dunjajës bëhen një det. Po këto që anët detrat bëhen një. Dhe njësohët krejt uji i tokës dhe mbulon tokën dhe kështu e prish rendin. Kjo është njëra prej komenteve të djetarëve të fjallës Allahu Gjellivala i dhe lbiharu fujjirat. Kur detrat shpërthejnë, pra shpërthen njëri, shpërthen tjetri, shpërthen tjetri, dhe të gjitha shpërthejnë, dalin për i shtratit vetë dhe takohen bëhen bashk, pra kit urat e tokës bëhen bashk. Dhe dijet në aspektin fizik edhe geografik se toka është embushur me ujë shumë më shumë se sa me hapësirë të thatë. Dhe kjo argumenton se sa pak i duhet kiametit për të mbulue krejt hapësirën e tokës. Nga se ka ujë më shumë se sa tokë të thamë. Andaj dhe të Allahu Gjelluala, kur detrat shpërthejnë, kanë dhënë djetarët, kur të bashkohen të bëhen një. Kjo është komenti i parë. I djetarët dhe komenti i dytë i djetarëve është kur detrat të shpërthejnë në kuptimin e ajetit që kalojnë në surën e kaluar, i dhe lbiharu sugjirat, kur detrat të kthehen në lanë ndjekse. Nga se në kiamet, thamë, fillojnë gjërat mu përplasë, dhe përplasja kryon zjarë, dhe njerëzit momentin e parë dhe srehon të ujë. Momentin e parë dhe srehon të ujë, sikur që kur ka dhe një ndezit zjarit, se ndi parë që alarmon truni njeri u të është me ustrehun ujë. Allahu Gjellera thot, kur të kalët gjithë shka dhe ndezët me zjarë, ajo që ka ju e shpresoni si shpëtim, pra me e mor detin me ahedh këti zjarëri, thot Allahu Gjellera, edhe këta e kalë në na, pra e bojnë edhe detin landë djekse. Që i bije se gjithmonë që ka me pas orvatje, nëse njështë do të lëvizim, andaj në surën në kijame, në ka tregu zotë i unë të bare kjo vëtjara, se njerëzit kiamet kanë me lëviz me endal. Kanë me lëviz me endal. Lëvizja tërë për me endal është instiktive, por kjo nuk do më nënë sa ta e arrim. Për e formove që kanë mu mundu me endal kiametin është me hedh uj. Allahu gjelë thot, jo. Po provut pidetit me mur uj dhe mja hedh zjarit cili ka mundez, ka me qenë kjo hedhje e ujit, që ju e mendoni uj, ka me qenë shtimi zjari. Pra ju nëse ndihmoni me deti, ajo ka me qenë edhe më shumë land e cila e provokon djegën. Andaj dhe Allahu te bareke ve teala, wa idhel biharu fujjirat, kur detrat shpërthejnë. Andaj kjo vëllezër të ndëruar është tematike madhe se ne trajton Allahu te bareke ve teala në Kur'an. Se kjo univers që shi ka kriju me këtë përsosmëri e prish të bare kjo vëtë ala. Dhe këta ka me prish për urtësit që cilat neve kime përmen në disa, dhe shumë për urtësit që cilat i ka Allahu të bare kjo vëtë ala në sikur që është njëriju. Sikur që e kriju në Allahu njëriju që të da përmen me këtë ajete, ka përmen Allahu gjera njëriju dhe kriimin e njëriju, por prej hikmetit Allahu të ka qenë Allahu mi amur shpirti njëri. Pre hikmetit Allahut ka qenë qysh është i bukur, i pashëm, i hishëm, i rinë, moshën, me energji, me gjallëri, me jetë. Allahut e plak, e thin, e zbardh, e dopson, e likshton. Dhe nuk ka këtu kundërvënje. Këtu kjo është hikmeti Allahut Gjelluala. Ta banë Allahut Gjelluala njëriun, qysh është në kulmin e gjallëris, e plak Allahut të bareke. Dhe tjala për ta kujtu njëriju se ta katin që ka e ka pasë, e ka pas pi Allahu te bareke ve teala. Thet Allahu xhellahu ala në vazdim, wa idhal quburu bu'thirat, dhe kur varrezat të çelën. Tani Allahu xhellahu ala përmendi qiellin, yjet, nga toka përmendi detrat, dhe nga toka e thot nuk i përmendi vetë banimet, por në këtë ajet i përmendi nga toka e thot trupat e njerëzve, varrezat. Wa idhel kuburu bu'thirat, thotë Allahu Gjelluala, kur varrezat do të qelën. Bu'thirat, që ka do me thamë? Kur ti e grinë tokën, ajo në qatë formë do të grihet, do të shkundet njëra me tjetërën dhe do të dalin njerëzit. Dhe kjo me kudretin Allahu Tebareke Vëtë Ala, kjo është me kudretin Allahu Gjelle
gjelle fi ula. Wa idhe l'kuburu bu'thirat, kur varrezat do të rinjallën, pra do të dalin njërzit prej aty. Dhe kjo duhet njëri ju në të rikujton, se sa do që ka pasuri dhe energji dhe takat, një ditë për ditë do të vendoset në varë, jo veç kaq, do të nxjerrët prej aty varit. Kjo është më e madhja. Andaj Allahu Gjellewala nga ka përmenë në surën Jasin, nga ka përmenë se ditën kur Allahu i ngjall njerëzit nga varrezat, disa për të rëthonë, me mba'athena mi mërkadina hadha, kush nga ka qu pi varrezave, kush nga ka qu prej varrezave. Pro njeriu nuk është e të mërshme që ka mu vendosë në varë, kjo bolë e të mërshme. Por edhe më të merë, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, është që ka murin gjallë. E do të mirë në logari, kjo është edhe ma e madhe. Se me të lanë që aty, i shkon shpëtim. Me të lanë që aty, i shkon shpëtim. Se adaptohesh. Por me të ndjerë dikun, ku është edhe maran, ku është edhe më djekse, kjo është edhe më vështirë. A dhe thëtë Allahu Gjellu Ala, ditën kur varrezat rin gjallën. Ditën kur varrezat rin gjallën. Ndërsa në surën Abese, tani kush ka qenë i vëmend që mi përcjell sure për sure, e kupton lidhshmërinë e sureve të cilat bën njëra me tjetrën. Në një sure, surën Abese, tha Allahu Xhelalu Ala, fa aqbara, njëri di ka caktu varr, njëri di ka caktu varr. Andaj njeriu nuk bëhet ngërsir, po ka varr, ka ceremoni se si vendosë trupi i tij në dhe, ka ceremoni. A dhe kjo është prej nderi që e ka ba Allahu te bareke ve teala njeriu. Ky nder shoqërohet me ringjallje. Ky nder shoqërohet me ringjallje. Pra nxjerrët njeriu prej aty. Nxjerrët njeriu prej aty. Andaj thot Allahu xhellahu ala, idhal quburu bu'thirat, kur varrezat shpërndahen. Pra dalin çka ka, çka mban toka prej trupave të njerëzve. Dhe këtu mundi me paramendu se në kiamet, deri në kiamet, sa njëri ju varrosët dhe sa varreza ka në toka. Hiq ma larë, ku du shësilu rrëth lagës tane, rrëth qytetit tanë, shep për plot varreza. Veç ata muqu sa të merë. Veç ata muqu. Jo veç ata, krejt kanë muquë. Krejt në tokë ku ka varrez, prej të Ademi alayhi salatu vesselam, deri në momentin që ka i zen ata kiameti, do të rinjallën për para Allahu te bareke ve teala. Dhe kjo është madhështia e Zotit Gjelle Gjelaluhu për t'i rinjall trupat e vdekshë. Pasetë të Allahu Gjellu Ala, alimet nefsum ma kaddemet vë akharat, e kupton njëriju qka ka që për para dhe qka kalon prapa. Kanë thënë djetarët, qka është kjo qka ka që për para dhe qka kalon prapa? Disa djetarët kanë thënë, qka ka që për para me punë të mira dhe qka kalon prapa me punë të këqia. Në kuptimin se punë të mira e qojnë ka gjenneti, dhe punë të liga dhe të ndita e zbresin dhe e të rejqin drejt gjenemi. Dërsa disa djetarë kanë dhënë, e di njeri u që ka që për para dhe që ka lonë prapa, kjo është në kuptimin kër i ka kryjt detyra në vaktin e vetë. E di njeri u kër o që në vaktin e vetë me kryjnë detyrë. Dhe e di njeri u kër ka thonë hajtë se ka vakt. Andaj Hasan al-Basriu, rahimehullah, njëri për djetarëve të mëjtë muslimanve, thoshte, ju alarmoj prej fjales do të bëj. Ju alarmoj, pra ja u tërheqi vërej, rrujuni prej fjales do të bëj. Ata e thoshin, e qka duhet me bo? E qysh duhet me bo? Tha duhesh me bo tash. Ska në farzët e Zotit do të bëj, po duhet me bo tash. Andaj tha, ju të reqi vërrejtjen nga fjala do të bëj. Dhe tha, gjenemi umbush me njerëzi do të bëj. Pra plot njerëzi thonë, po, kismet ishala. Derin kismet. Derin sa ta ka shkrujt Zoti. Zoti e ka shkrujt. E ti ka dhënë mend, të ka dhënë logikën, të ka zbitë Kur'anin, të ka që pengamber, të ka që djetarë, të ka që mësusa. Të ka këthjel Zoti unë gjellëvala. Wa hedejnahun në gjithejn, thotë Allahu gjellëvala, na e kena mësu njerët dy udhë. Të mirë dhe të keqen. Andaj thëtë Allahu Gjelluala, e kupton njeri atë dit që kalon para dhe prapa. Pro që ka i ka kry dhe tyra dhe që kalon prapa, duke thonë hajtë se do ta bëj. Andaj Allahu Gjelluala, në një surë tjetër,
në ka përmenë se kur dalin njerëz ditën e gjikimit, ka me ju kujtue se kanë haru diçka në dunja. Andë dhe Allahu Gjellola, fe enna lehumut të naush, e qysh kanë mu këthitash. Kur dalin njerëz ditën e gjikimit, plot njerëz kanë me ju kujtu që ka haru në dunja diçka. Ska haru parët, ska haru kur gjo prej materialës. Kanë haru ata shka s'kanë pas iman me bor imanin, sa atje s'ka iman. Kanë haru ata qa s'ki kanë bo detyrat, mi bo detyrat, varzë. E tani Allah u gjelë dhët, atje i kop një siklet se e kanë haru imanin. Allah dhët, s'ka mu këthimo. Dhe kjo kuptohet shumë thjesht nëse e merë njëri ju jetën e vetë përdiqme. Nëse ti njësër prej shpijës dhe do mu njësë largë dikun. Edhe masi ta bajsh gjysmën e udhës të kujtohet si i ki harru dhe pjesë kryesore të shpija. I ki harruë. Qëfar nervozet kap? Qëfar nervozet kap gjysë udhës mi pas harru pjesët kryesore? Kap nervozet. Para me ndo kur të mërish atje, mu të kujtu që i ki harruë. Nervoz ashtohet shumë ma largë. E tani Allah u gjithat para me në në akhirat mu të kujtu që i ki harru dishka në dunja. Nga se fundi fundin këtë dunja më nësh mu këthije. Mun është mu këthi këthej është prap e merë shkon prap. Edhe nëse është larkësi e madhe. O para me dori në akhirat. Me të kujtu në akhirat se ke arru imanin, se ke arru namazin, se ke arru agjerimin, se ke arru zeqatin, se i ke arru farzët e Zotit. Qysh këthej është mi morë? Ska mundësi. Adhe dhe Allahu te bare kjo vëtjala e kupton zë njeri. Qa ka që për para e qa ka lanë prapa? Adhe njeri ju duhet me qenë i këthjel në këtë aspekt. Duhet me i kry farzët në kohën. Ebe, thëtë Allahu të barek e vëtjala, ja e juhel insanu, ma gharra kebi rabbi kel kerim. Ky ajet, që vjen tani, është një ajet ku Allahu Gjeli Gjelalu, tani, edhe e qërton njëriun, por edhe e përgdhel, një të nko, e qërton dhe e përgdhel. Asë kjo e roli Zotit me robin, qërton kur du të me qërtu dhe të përgdhel, kur du të me të përgdhel, dhe përgdhel ja me të mira, përgdhelja është me të mira. Thëtë Allahu Gjellua, ja e juhel insan, o ti insan. Kanë dhënë djetarët, o ti insan, kur të vjenë në Kur'an, për kanë vjenë, për ketë njërëzit. Veçanërisht për pabesimtari. Veçanërisht për pabesimtari. Mirë po, fjala përfshin krejtë, se dhe ti insan. O ti insan, thëtë Allahu Gjellua. Ma gharra ke bi rabbi kel kerim, qkat ka mashtru, mi u rebelu zotit tan. Pyt zotit jonë gjelluar. O ti njeri, kusht ka manipulu kunder zotit tan? Allahu gjelluar e vet njerit. Këtu përgjigjen ti vetës ja jep. Nuk ja jep kërkujna. Nalësht dhe ban list logaris tande. Kusht ka mashtru kunder zotit tan? Kusht ka mashtru e? E kështu me la. Sikur që prindi e vet, fmijën e vet, i cili o rebelu, o ti gjallien, o ti vajzajime, kush të ka mashtru kundër mu? Pra kush po bo të ti maj dash se une? Kjo është në aspektin njërzor, edhe është e kapshme. Prindi mi fol fëmijës, kur fëmija se ngon prindin, edhe i thot prindi, kush të ka bo ma shumë mirë? Unë po du me dit, qaq ka të ka bo mirë ma shumë se une? Ta dit qaq kush koka, e të ka mashtru kundër mu e. Allah u gjitha thot, ja e ju helin san, o ti insan. Kusht ka mashtru kundër zotit tanë? Zotit tanë. Dhe pasaj do t'i përmendë Allahu një varë dve prave të zotit që njeri me mendue. Mu mashtruë kundër zotit është mi bo gjuna ati. Mi bo gjuna me një loj guzimi, me një loj shprejset madhe. O shpit Fudhejlim një jadi, njërbi djetarve të muslimanve, ka thanë këtë në vetë e Zoti, o Tirobian, o Fudhejl, qka të ka shti mu mashtruë me gjunaj kundër muë? O pëse më ki bo gjunaj? Tha une kam i thanë, o Zot, mbulesa jote, ti mlon, tu mlu shumë, unë jam rebelu. Aliu radhiallahu an, shoki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kishte do shërptor Aliu radhiallahu an. Dhe një ditë për ditë e pidhot një shërptorit, o ti filan, ec këtu. Dhe ai pekshir punën e vet. Ec këtu, pekshir punën e vet.
Pastaj, pas disa qasëve, e nali dhe i tha, qka të të mashtru kundër muti? Pra, qështë e morë guximin mos mu përgjigjë, kur në thirën, nga se ajo ka qenë shefi, kjo ka qenë shërptori, du të mi u përgjigjë ati cili është më lartë se ti. Tha, pse e të mashtru kundër muë? Pse nuk më përgjigjësh? Qa i tha ki shërptori ti? Tha, o Ali, më ka mashtru e mos mu të përgjigjë mi njëherë, se je i drejt. Pra nuk u merë me mytë minë jam. Këta e di une, ta e di pëtije. Ka thanë dhe më shiron. Që kjo më ka mashtru? Pra kjo është ajo bujaria e njerëzve të mirë. Po bujaria Zotit është edhe maj madhë. Andaj dhe të Allahu Gjellivala, oti njeri, qka të ka mashtru kundër Zotit tanë? El Kerim, i cili është bujar. I cili është bujar. Pra Allah u ban me shenjë se njerëzit i mashtron ha bujaria e Zotit. Për shembull, njëri e dëgjon se ka farze dhe ka harame, du të milan ato. Mirë po, i jep vetës shanse. Që kjo që i jep vetës shanse, çka e shtyn? A je di se dhe kur si kryin farze, Allah jep buk? A je di se dhe kur nuk e qënë farzin Allah në vend, a i prap ka me pi uj, prap ka me pas mirat e Zotit? Pra bujaria e Zotit e ban njëri mu mashtru. Por Allah u gjithot kujdes. Së o një moment del ka qëtëra anë, s'ka këthim. Allah u në rujt. Andaj thëjshin të parët e muslimanve, itë ku gëdbet el halim, rujuni kur të nervozot i buti. Rujuni kur të nervozot i buti, ka se pastaj është rëzik i madhë. Pra njëri i but, zakonisht ki raport me ta, po kur të nervozohet ai cili jok i but, fisnik, ata du të me pasë shumë kujdes. Allah o Rahman, o Rahim, i but, i mëshirëshëm, ka raport but me robin, po i kaloj këtë limitet, po u hidhnu Zoti me ta, ku shë pështon pastaj? Ma i mëshirëshme, ajo ma i mëshirëshme, kur të hidhnohet ai, ata e puna nuk i ban një robin. Andaj dhe Allah u gjellohala, o ti insan, qka të ka mashtru këndër Zotit tanë, i cili jo, bujarë, i cili është bujar. Pasat e të Allahu Gjelluala, elledhi khalakak fe se uake fe adelek. Êshtë Allahu a i cili të ka kryu tyje. Dhe kjo është një meti më i mal i njeriu dhe që me e paramendua. A i të ka kryu. Pra fjala kryim të ka ndjerë në vujud. Ti si kanë hiq. Ti nuk i kanë hiq dhe s'ke pas as një mundësi me dalë në eksistencë. Êshtë kristal pastër nimet i Zotit ka krijuaj. Po ti që jeton, e frymon, e gjallënon, ai ka kriju. Ti s'ke pas mundësi mu kriju kur qish. Andaj sendi i parë që ta ka bë Allahu është ka kriju. Po ti që ekziston, ai ta ka mundsuar. Është e para. Thet Allahu xhallahu ala fasawak. Dhe ka formsua. Ta ka dhënë çdo sa në formën e vet. Gjua në formën e vet. Dhe ishin formën e vetë, synin formën e vetë. Në formën të sinën do të apërmejtë Allahu pastaj në matë përshtatshme. Pro kriti ka dhënë tyje në formën ma matë përshpat. Se uake është me e vendosh gjësa në vendin e vetë. Të suje, balabar me bo. Kriti ki në vendin tanë. Jo veç kaqë. Nga se në krijim edhe në organe, në formatin e organeve, jemi të përbashkët edhe me kafshët. Por tani Allahu gjela insanin e ka ngritë edhe më lartë. Fe adelek. Edhe ti t'ka bo drejt. Por shemë Allah e ka kriju edhe kafshin edhe njerit. Allah i ka dhon zemër edhe njerit edhe kafshës. I ka dhon lukët edhe njerit edhe kafshës. Tani njeri ju ngritet nbi kafshën me fe adelek. T'ka ngrit në kam tije. Në kam. Ata njerit në kam. Dhe kjo është për i privilegjit të madhë që ka dhon Allah u te bare kjo vë tjala. Ata njeri ju nga qëndrimin në kam e përbuz kafshën. E përbuz kafshën. Nëse jo nivel më i ultë, nëse ti nivel i lartë. E kështu është natyrshëm frimon njeriu. Por Allahu xhallahu dhe kush e bani këtë çeta? Kush e bani këtë çeta? Është Allahu xhallahu xhelali i cili ti ta ka dhënë sinin, ama nuk osi sinin i kafshës. Ti ta ka dhënë veshin, ama nuk osi veshin i kafshës. Se më shku mi fol kafshës nuk merr vesh. Më shku mi dal përpara lopës nuk merr vesh, kaj do dal përpara. Po njëri me dalë për parë i thu, ha, qa kije?
në formën me njëherë ka një raport, ka një menja funksionon. Allahu gjithë dhe të fe adelek, ti të ka ngritë në kam. O shiko njëri ju ka durd, ka kam, lëviz. Dhe djetarët kanë thonë fe adelek, kanë përmenë prej begatis, se njëri ju në këta jetë, o se njëri ju punon me laps. A në nësurën kalem, Allahu gjithë dhe është betu, u nun, u al kalebi, u ma jesturon. Betonan lapsin dhe ata që ka e shkrujnë. Kafshët nuk shkrujnë. Kafshët nuk shkrujnë. Privilegji më i madh i njeriu, karçiket krijesave tjera, cila është? Cila është? Lapsi. Lapsi. Që do ta shohim se Allahu xhelalu do ta përmend lapsin pak më andej. Do ta përmend këtë sure lapsin. Pra, prej negative që njeriu e ka bën kam, ose ai, ha, shkruan. Ka llogari. Dhe kjo është prej nimetit të madh të Allahut te bareke ve teala. Në njeriu. Pasa ka dhënë Allahu xhelalu ala fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Në atë syret, në fotografi, të cilën aje ka zedhë me talon. Pra forma njëriut, syt, veshët, lëkura, këtë është zedhë e Zotit. Kjo është zedhë, Allahu te bareke ve teala, dhe kanë thënë disa dietarët, prej kuptimeve të ajetit është laramania dhe ndryshëshmëria e madhe e ftyrave të njerëzve. Për çudi, na ma shumë çuditmi, kur i shof na dy njerëzin njësoj, binjak, se sa që ditmi që i ka dalimet mojën mes njerëzve. Allahu gjelë në athirë mu që ditë të kjo laramania, jo ta jo kura njësoj, se njësoj nuk ka që di. A mu konë dy mjetën njësoj nuk ka që di. Që di a kur janë të ndryshushme. Në mesin e ftyrave të njerëzve nuk ka një shmëri, nuk ka një shmëri asniherë. Këtë një ndalume. Ma di djetarë thonë edhe binjakët, po i kyre mirë, si do mos prindi, i njef, se kjo ky, ka ndalime. Pra fi e i surat i masha arakebe, dhe të Allahu gjitha, ta ka zgell, special ty, një surat ftyrës, se ka tjetri, që tu në gjami veç, cili me cilin është njët, as nja, as në syt, as në vesh, as në gjun, as në lëkur, as në flok, as një sen, nuk përgjit kërkush me këta, jo veç kaq, edhe zani, edhe zani, veç me zani dijet, kush është? Kjo është prej kudretit të madhë Allahu te bareke ve teala. Nërsa kitë kjo laramani, nga ka dal, nga një pik, e cila nuk i ka këtë dalime. Kush i ka bo dalimet? I ka bo zoti ju në te bareke ve teala. Andaj na duhet mu mahnit me ndryshushmërit e ftyrave. E jo mu që dit kër janë dy njerës binjak, dhe na mahnit me dhe qyre njësoj ko kanë. Kjo është e lejt mu kanë njësoj. E që dit që mja mu kanë shumë ftyra, as njëra tjetërës nuk i ngjason. Ki qëfar fuqi është ki që e ka bo këta? Nga një lëkur, nga një material. Nga një material. As një ftyr nuk i ngjason tjetërës. E njëta për mas. Dhe nuk i ngjason tjetërës. Dhe kjo është kudreti i madhë. Që Allah në vijat hola e ka dalu njëriun. Ande e ka bo gishtin me vijat të cilat nuk i përzije tjetërit. Shkoti diku i qelja telefoni me gishtin tanë. Apo? Ka ndalë telefona, shkoti qelja, smunësh. Qëfar vijat hola ka aty që vetëm një vend ka lakue e që nuk e lexon? Me mija dhe miliona njerëz nuk i ka ngishtat njësoj. Andaj Allahu xhallahu ala e ka përmenë në surën El Qiyame vijat e gishtave. Këtu e ka përmenë vijat e ftyrës, fisuratin, syreti dhe fotografia dhe pamja e ftyrës e njeriu. Dhe kjo prej kudretit Allahu te bareke wa teala. Thad Allahu xhallahu ala kella bel tukedhibune bid din. Thetë Allahu Gjellu Ala, kurse si ju po e mohoni ditën në gjikimit. Kjo kella bel të këdhibun e bidin është si loj përgjigje e asaj pyjtjes që e bani Allahu. Qka të mashtron ti kundër Allahut? Qka të mashtron kundër Zotit ta? Njërës kanë gjevabe. I thu dikujt pëse s'falesh, pëse s'drejtosh, pëse nuk ozosh, pëse nuk je i devotshëm. I ka do të gjevabe aj, i ka do të gjevabe. Mendon aj që janë ato përgjigje. Mendon aj që janë përgjigje. Krejt përgjigje ti mledhe Allahu Gjellole me një vend dhe do të kella. Kurse si, si janë përgjigje këto. E ku o defekti? Ku o defekti se njërës nuk vinë të Zoti, nuk i drejtohen Allahu të bare këtë vale dhe nuk i bindën ati. Thetë Allahu Gjellole, bel të këtë dhibu në bidin. Se ju nuk besoni në ditë gjykimit. Kjo defekti. Nuk besoni në ditë gjykimit. Njeri ju, kur shfrenohet? Njeri ju, kur shfrenohet? Kur e di
apo mendon se s'ka me dhon logari. Si të mendoje se si jap logari, shfrënohet. Si ta din që jap logari, frënohet. Andaj Allahu Gjellu a tha, ketë përgjigje që ka ju jipni, arsujetime, justifikime, jo tashës po ta vakti, jo s'kam vakti, jo kështu me radhë, këto nuk janë gjevabe. Se ti kure din, këtë dunjabile, se të merë dikush në logari, të merë tatim, që ka banë, përgati, s'tu ka ta, kuj të shkuhe, tu ka logari. Në këtë dunja, ka logari. E për para Zotit e bare kjo e tjala, andaj na duhet justifikime tona me i rishikue. A janë justifikime valide? A vlen, mi thonë Zotit, s'kam vakt. A vlen? A vlen, mi thonë Zotit, unë kam pun. A vlen? A vlen, mi thonë Zotit, jam të flejt, unë. A vlen, mi thonë Zotit, Gjelle Gjelalu, o Zot, unë jam të arëktube, jam të zbavit, unë s'moj me arën gjami, s'moj mu farë. A vlen, mi thonë kështu, Allahu Gjelalu, thotë Allahu të bërë, rishikoj e ti, a beson ti në logari? A beson se kemi dhonë logari? Nëse e ndreq besimin se kemi dalë me dhonë logari, tjerat ndreqën vet. Tjerat ndreqën vet. Tëtë Allahu të barek e vëtjala, inë alejkum le hafidhin. Vërtet mbi juve ka kujdestar, ruajtës. Kush janë këto, kanë thonë komentatorët, me laqët e Zotit. Gjdo njeri ka me laqët që e ruajnë. Inë alejkum le hafidhin. Mbi juve ka me laqë që ju ruajnë. Pasë të Allahu Gjellu Ala, në cilësit e me laqëve, kiramen katibin, janë të moralshëm, janë këto me laqë ndërshëm, janë të turpshme dhe janë bujare. Pra, Allahu Gjellu Ala, këto me laqë që ka ju ruajnë juve, nuk e dojnë gjunajnë. Zdojnë mi ba Allahu Gjellu Ala gjuna. Dhe këto Allahu Gjellu Ala në thekson neve, se shpeshar kur njeri i ban gjuna Zotit, mu kanë që e parë një njeri tjetër, nuk ban. Ma dje thot njëri për djetarëve të muslimanve, thot subhanallah i ladhim, njeri tutët me ban gjuna para fëmijës vetë, e zvoglohë të aj Allahu ma pak, ma vogël se fëmija i vetë. Sa njeri ju, pif e vladit vetë tutët me ban gjuna, mos ta shof e vladit vetë, a pse e shef Allahu të barë kjo e tala gajle se ka. Pra ruët për dostit vetë, për e vladit vetë, mos të shofit i qka, qka është e ligë, qka e poshtër, qka nuk i takon me e ba. Andhe ka thënë Abdullah ibn Abasi, mjafton për gjynaqarin që ku të lëvizet dera ati i dridhët zemra. Pse? Nga friga për shikimit njerëzve. Dhe kjo argumenton se ka zvoglu shikimin Allahu Gjelle Gjelalu. Thëtë Allahu të barë kjo e tala, ju rujnë do me laqe, kiramen. Pra, a i nuk ju venë mare me angazhu me lekun vazhdimisht një gjuna, dy gjuna, tre gjuna, mare, mare me angazhu me lekun, shkrujt i gjuna ati, shkrujt, a dhe të lau kiramen, janë ndërshme, janë bujarë ato, katibin dhe shkrujt, shkrujt ato, qka të bajsh të shkrujt? E lusme Allahu në gjellora që Allahu në mundësëm mësë me sembri atyre që i tërprohemi me laqeve, apo edhe i tërprojnë ato, dhe me thonë që ki robi jo që ka bo, zot, që robi jo që ka bo. Ta në ditën të të mishrujt këtina nga ana e majtë, jo nga ana e djatë. Paset e të Allahu Gjellewala, ja lemune me të faalun. Ata e din qka ju punoni. Me lachët, i ka caktu Allahu, kujdestart njëriut, e din qka punojna dhe e shkrujnë. Të të Allahu Gjellewala, innel e bërara le fina im. Vërtet njërzit e mirë janë në gjennet. Vërtet njërzit e mirë janë në gjennet. Kjo qka argumenton? Se njerëzit do e mos dhe pashmangshmërisht do dalin logari i mirit të të mirë të të keqit të të keqit. Thotë Allahu Gjellewala, wa innel fujjara le fi jahim. Dhe vërtet të prishurit janë gjehenem. Vërtet të prishurit janë gjehenem. Jaslawnaha yawma ad-din. Ata do të hinë në gjehenem ditën e logarisë se nuk e besojnë. Ma e keqja e hyrës në gjehenem të atyre që ka se besojnë është me hiqë aty ku s'kanë menu që eksiston ajo. A me ka thonë shumë prej djetarve, azapi ma i madh i atyre që ka hinë gjenem, cili jo. Nuk e din ku shpidonon. Nuk e din ku shpidonon. Nuk janë interesu për Zotin këtë dunja. Nuk janë interesu për Allahun të bare kjo vëtër. Nuk e din ku shpidonon. Dhe kjo është azapi ma i madh me qëti mburg, edhe me dënu dhe nuk e di kusht ka dënu e. Ata nuk e shofin Allah, nuk e kanat privilegj me e pa Allah në të bare kjo vëtë ala. Andetet Allahu Gjellu Ala kanë me hi
në gjenem ditën e logaris. Thetë Allahu te bareke ve teala, wa ma hum anha bi ghaibin. Dhe ata në gjenem s'kan me mungu asni qast. S'kan me mungu asni qast. Djetarë kanë thanë që kjo shpreje s'kan me mungu në asni qast. Në qëfar konteksti ka ardhë dhe ku është kujtë t'i folë, që kanë me hija ty në regull, që kjo që s'mungojnë asni qast, në qëfar konteksti ka ardhë, kanë thanë djetarët, kjo ka ardhë në kontekstin se ata s'kan dëshiru asni qast me ngu për këto mesele. I po dikush t'a këput minjarët, musë më folë për ajra, musë më folë për ande heq. Allah u gjelë o thotë, shpërblim e kije në gjenem, asë një qasë nuk ta fatit në hiq. Qish ke refuzu me ngu, mes me ngu për Allah unë të pare kjo e tjala. A në njëri du të më ka një kujdeshëm. Më ka një kujdeshëm kur të folet për Zotin, për pengamberin së zellem, kur të folet për akiretin, për përgjëtsijem, për Allah unë të pare kjo e tjala, du të më ka një vëmenqëm. A në ka thonë djetarët, kush ngon Kur'an, dhe kush është i ekspozu në para dëgjimit hadithit, dhe prish ftyrën, mundet me dalë pifeje. Shumë e thjeshtë është kjo muhabet. Para mendoje vetën para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ta kishe pas fati me jetu me kone pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka pas, jese kanë pa. Dhe ajt tu kallzu diçka ti me bë ftyra. Shkon. Shkon imani. Tani pejgamberi sallallahu nuk është. Po nëse ti e dëgjon hadithin dhe ki neverin nga përmbajtjes të hadithit, jo ndaj atij që e shpjegon. Kjo mesele tjetër. Po ndaj përmbajtjes të hadithit. Sigur ka plot njerëz, i lëvizin kokat shenjë ironie, i lëvizin kokat shenjë mohimi. Le këto muhabete. Kjo rrezikshmëri, thot Allahu dhe lavala, "Wa ma hum anha biqaibin." Asnjë çast nuk do të mungojnë nga xhenemi. Allahu na ruaj nga zjarri i Allahut te bareke ve teala. Thot Allahu dhe lavala, "Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin." Thot Allahu dhe lavala, "E ka ditë çka është dita e gjykimit?" Ka e ditit që ka e ditit e gjikimit. Kanë thonë djetarët, kjo pytje vjen për mi mohue për fityrimet. O shemë, na e dim ditit e gjikimit dhe mundohme me përfityru. Qish ka mundok e madhe, kja meti, kështu me ra. Krejt të përfityrime, imaginime, kjo që ku shkon imaginata njeriut, thëtë Allahu Gjellola, e ku e ditit se o qashtu? Po nuk o qashtu. Ti sa do që të madhe e mendo, nuk o qashtu. Dhe kur të bot, kur thot ti nuk o qashtu, ti sigur e angazhon vetën dhe i instalon këtë takatët me imaginu alaman alt. Dhe kur ti hargjon këtë takatët e përfityrimit dhe Allahu Gjelua, thumë me më e drake ma ju mudin. Pastaj ti umunove me përfityru ende, a petë se diti? O s'ka ku dret njeri ju me përfityru sa është e madhe dita gjikimit. S'ka ku dret njeri ju as me përfityru qish do këtë dita gjikimit. Qish ka mundësi njani për njerëzve me përfitiru, qish do këtë me dalë para Zotit botnave. Së mund kërkush me para fitiruve. Thetë Allahu Gjellu Ala, jau me la tembliku nefsun li nefsin shejë, wal emru jau me idhin lilla. A dit është dita ku asni njeri nuk ka mundësi mindihmu asni tjetrit. Pra e pashquar me të pashquar, asni njeri, asni tjetrit. Asni sendë. Pra, kur kush, kur kujtë që në ndimon, kur gjohiq. Thadë Allahu Gjellewala, wal emru jau me idhin lilla. A dit ketë puna është ndort, e Allahu te bareke ve teala. Dhe kjo përfundon surja El Infitar me këta jetë të madhë të Allahu te bareke ve teala. Pra, kjo sure filloj me qarin e qilit, me përplasin e yjeve, me shkapërderdin dhe shpërndarin dhe ndalin nga shtatrat të detrave, pastaj me shpërndarën e varrezave, pastaj me kthjellën e njeriu, raport me Zotin e vetë bareke ve teala, pastaj me laçet e zot na i shkruajnë neve veprat deri në atë më të lartën se njeriu do të del vet përpara Zotit vetë bareke ve teala me dhon llogari. Ne elusim Allahu subhanahu ve teala, që Zoti onjë le jlalu na mundson me çemri atyre të cilët hyn në xhenetin Allahu te bareke ve teala. Elusim Allahu subhanahu ve teala, që Zoti onjë le jlalu na ruan nga punët e liga, na ruan nga punët e atyre të cilët janë të ndyt dhe janë të ligë. Elusim Allahu te bareke ve teala, që Zoti onjë le jlalu na mundson me ndjek rrugën e Zotit, rrugën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahu te bareke ve teala, që Zoti onjë le jlalu na mundson me pas përfundim të mirë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. إنه هو الغفور الرحيم.